Ditët e panajirit të librit shpesh nxjerrin në pa problematika që hasen nga lexuesit apo edhe nga botuesit. Një prej tyre është botimi i librave për fëmijë. Peripecitë që kalon shkrimtari që nga momenti që nis të shkruaj e derisa libri shet dritën e botimit. Regjistër i zgjedhur për të veçlit, leksik kujdesshëm e mbi të gjitha mesazhi që vepra do të përcjellë janë sfidat e shkrimtarëve për fëmijë sot. Është vështirë të shkruash për fëmijë. Duhet të gjesh gjuhën, duhet të gjesh psikologjinë, duhet të gjesh ambientin. Unë kam rishkruar Gonit Razovacin tani. E kam botuar në 67-ën. Mirë, po nuk është ai Gon. Është Goni, po nuk është ai Gon që jeton në 67-ën, që nuk ishte televizor, nuk ishte shumë gjëra, nuk ishte pallate me taraca me kështu. Por nuk ishte shumë gjëra, i mungonte tableti, i mungoni këto. Mirë, po ky është Goni ka ardhur të si ka ardhur në 2025-ën. Dhe ky është Goni që duan fëmijët sot. Për autorët shkrimi një libri për fëmijë shpesh është më i vështirë se sa të shkruash për të rriturit. E aq më tepër kur letërsia shqipe vihet përballë autorëve të huaj. Letërsia për fëmijë e para është pjesë integrale e letërsisë së një kombi, të një shteti. Të shkruash për fëmijë duhet të jesh pak fëmijë brenda vetes. Duhet të rikthehesh, të bëhesh fëmijë, po jo fëmijë moshës si ke qenë ti. Është kollaj. Shkrimtarët që hyjnë sot dhe shkruajnë për fëmijë numërohen me gishtat e dorës. Sepse nuk e kanë, duhet të kesh pasion të shkruash për fëmijë. Letërsia e të vegjëlve kritikohet shpesh nga prindrit, të cilëve u duhet të përcjellin mes titujve veprat më të përshtatshme për fëmijët e tyre. Mendoj se ne prindrit jemi shembulli më i mirë, kështu që ata shohin çfarë bëjmë ne dhe përtitin si sfungjer gjithçka që shohin për rreth. Kështu që nëse ne jemi lexues të rregullt dhe konsistent në ato që u kërkojmë, është mundja dilet edhe pavarësisht se teknologjia sot është sfiduese. Sigurisht gjithmonë ka nevojë për përmirësim, por mund dhe jemi selektiv të gjejmë ato autorët që na pëlqejnë edhe përkthyesit më preferuar, po themi kështu. T'jen të kuptueshme sepse duke qenë se është moshë e vogël, 3 vjeçë, t'jen fjalë që ai edhe t'i kuptoj. Jo thjesht unë t'i lexoj dhe mos kuptoj asgjë. Shkrimtarët kërkojnë që letërsia shqipe të jetë zgjedhje e parë, por pa anashkaluar letërsinë e përkthyer, kryesisht nga emra të njohur, ndërsa apelojnë çdo ditë më shumë për afrimin e fëmijëve me librin si një hallkë e rëndësishme e formimit të tyre.